më lejoni të rikthehemi një herë tek çështja e legalizimit të kultivimit të kanabis për shumë mjekësore. A mundet na thoni ju pse tani në këtë kohë jemi investuar në projekt studimor dhe a ishte kjo një ide e juaj apo është sugjeruar tek ju nga rektorët të tretë? Faleminderit. Unë kam thënë më parë, kur jam pyetur për këtë temë, kohën parë kam thënë që nuk është kjo koha për të folur për këtë çështje, sepse është koha për të vënë në kontroll plotësisht situatën me kultivimin e palishëm dhe me trafikimin. Situata është vënë plotësisht në kontroll tani më në mënyrë të konsoliduar, Pra nuk është thjesht një vit, tani më jemi në vitin e tretë apo të katërt të konsolidimit. Dhe nga ana tjetër kemi më shumë se një vit që punojmë për këtë projekt, sepse na është dashur të bëjmë shumë punë kërkimore, të bëjmë analiza, të bëjmë udhëtime pune, të shikojmë si funksionon në vende të ndryshme. Dhe faktikisht tani janë pjekur kushtet. Shumë e thjesht. Pse tani? Po pse jo tani? Kaq. Pastaj nga vini det, unë nuk jam nga ata që luftoj për copyrightin, kjo nuk është në një shpike, kultivimi i kanabisit për arsye mjekësore tani më është një trend botëror, kështu që copyrighti nuk më intereson. Di që jemi në kohën kur duhet ta shtym përpara këtë proces dhe ta shtym dhe brenda këtij sesioni të parlamentit ambicia është që ta kalojmë.